Përshëndetje zonja dhe zotrinj, ju ftoj që të ndiqni edicionin e orës 19 këtu në Channel One. Zyrtarët e lartë të shtetit dhe drejtues politik thirrën në prokurorinë e krimeve të rënda për dëshmuar rreth çështjes Doshin. Në një njoftim për shtyp, prokuroria e krimeve të rënda ftoi zyrtarisht kryeministrin e Shqipërisë, kryetarin e kuvendit, ministrin e brendshëm, ish kryeministrin Berisha, prokurorin Eugen Beci dhe dy deputet parlamentit, Mark Froku dhe Mhill Fufi për të dhënë dëshminë e tyre në prokurori. Prokuroria e krimeve të rënda sqaron se në bazë të deklarimeve të deputetit Tom Doshi para grupit hetimor se ndaj tij dhe kolegut Mhill Fufi ka pasur një tentativë për vrasje për një hetim të plotë e konsideron të rëndësishme marrjen e dëshmive edhe të zyrtarëve të lartë. Ndërkohë, 6 orë ka qëndruar në prokurorinë e krimeve të rënda deputeti Tom Doshi për të paraqitur pamjet filmike, por edhe provat mbi akuzat për një vrasje të përgatitur ndaj tij dhe deputetit tjetër të PD-s Mhill Fufi. Pasi ka dalë nga prokuroria, ai nuk ka dhënë asnjë informacion për mediat. Prej më shumë se 6 orësh, deputeti i qarkut të Shkodrës Tom Doshi qëndroi në prokurorinë e krimeve të rënda për të paraqitur pamjet filmike, por edhe provat mbi akuzat për një vrasje të përgatitur ndaj tij dhe deputetit të Partisë Demokratike Mhill Fufi. Në përfundim Doshi nuk ka dhënë as informacion për mediat, madje për t'u shmangur prononcimeve, doli nga dera e pasme organit të akuzës. Çështja i është besuar dy prokurorëve, Përparim Kulluri dhe Manjola Kajana, të cilët mësohet se kanë njoftuar deputetin përmes një shkrese për t'u paraqitur sot në mëngjes në prokurori, por ndryshe do të urdhërohet shoqërimi i detyrueshëm i tij me polici gjyqësore. Ndërkohë një ditë më parë ka qenë vetë deputeti Doshi, i cili ka publikuar në faqen e tij në Facebook një video ku një djalë i cili mendohet se është Durim Bami, vrasësi i penduar, rrëfen skenarin se si ishte planifikuar vrasja e deputetit. Tom Doshi shkrua në Facebook ndër të tjera: "Po ju paraqesin video me të vërteta të frikshme për realitetin shqiptar. Një video që do të tregoj kush na udhëheq dhe sa të sigurt e kemi jetën. Një video që do nxjerr lakuriq deklaratat e deritanishme të shtetit. Prita deri sot reagimin e të gjithë institucioneve. I lejuan porositësit e vrasjes të tregonin edhe një herë sa frika nga e vërteta. Manipuluan dëshmitarin, fshehën të vërtetën, akuzuan njerëz pas një lidhje me vrasjen." Ndërkohë videoja është transkriptuar për të kuptuar atë se çfarë ka rrëfyer vrasësi i penduar për deputetin Doshi. Ndërkohë, pjesë e materialeve të publikuara janë edhe disa foto ku shihet prokurori i krimeve të rënda Eugen Beci i transferuar një ditë më parë nga kjo detyrë. Sipas deputetit Tom Doshi, prokurori shoqëroi me persona të cilët po planifikonin ekzekutimin e tij. Kryeprokurori Adriatik Llallaj është shmangur pyetjeve të gazetarëve lidhur me akuzat e deputetit Tom Doshi. Teksa prezantoi prokurorin Eugen Beci në qytetin e Elbasanit, Llallaj u shpreh se çështja vjen të jetë në hetim dhe shumë shpejt priten rezultatet. Kryeprokurori Adriatik Llallaj ka qenë në Elbasan ku ka prezantuar kreun e ri të organit të hetimit në këtë qytet, Eugen Becin. Një ditë pas transferimit të këtij të fundit nga krimet e rënda në Tiranë, Beci dhe Llallaj nuk i shmangën interesit mediatik për të shpjeguar përfshirjen e mundshme të Becit në një komplot për vrasjen e deputetit Tom Doshi. Unë këtu vi për të komanduar në drejtimin e kësaj prokurorie zotin Eugen Beci, i cili vjen mbas një përvoje të gjatë në drejtimin e prokurorisë së krimeve të rënda. Këto lëvizje bëhen në kuadër disa lëvizjeve të vazhdueshme që po bëhen në prokurorinë shqiptare të planifikuar akoma më parë. Prokuroria aktualisht gjykojmë se ka nevojë
për rifreskim të stafit drejtues dhe të mënyrës së saj të organizimit, pasi problematika e korrupsionit në administratën publike të vijon të mbetet tepër shqetësuese dhe ne gjykojmë që është domosdoshme si dhe provojë të rënë mënyrën e hetimit të këtyre rasteve. Transferimi juaj mos ka të bëjë me çështjen ndoshi? Më herët, kryeprokurori Lalla ishte për takim pune në Fier, nga ku tha që çështja e deputetit Doshi i ka kaluar tashmë prokurorisë së krimeve të rënda për hetim. Kemi ardhur për një tjetër problem në prokurorinë e Fierit, për çështje tashmë përket Tiranës. Kur të kthehemi atje do t'japim shpjegimet më të hetshme. Kemi bërë organizime të reja të njësisë së përbashkët hetimore Task Force, kjo edhe për të sjellë një frymë të re në mënyrën e drejtimit të organizimit së njësisë, për shkak të problematikave që ndeshen, si dhe për të dhënë një impuls të ri luftës kundër krimit ekonomik dhe korrupsionit. Më herët, kryeprokurori Lalla pati një takim edhe me presidentin Ishani, ku mendohet se teme diskutimit ishin zhvillimet e fundit në politikën shqiptare. Ndërkohë, në parlament, opozita kërkoi dorëheqjen e kryetarit kuvendit Ilir Meta. Deputetët e opozitës dolën përpara foltores së parlamentit, ndërsa nuk munguan akuzat dhe kundër akuzat për çështjen Doshi. Të ashpër në reagimet e tyre kanë qenë ish-kryeministri Berisha dhe kreu i kuvendit Meta, të cilët kanë shkëmbyer akuza ndërmjet tyre. Ndërkohë, sonte në darkë do të zhvillohet mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ku pritet diskutohet për qëndrimin e kësaj forceve politike pas zhvillimeve të fundit. Lutem, mos bëni zhurmë, mos e ulni nivelin e opozitës. Seanca plenare u shoqërua me tensione mes deputetëve të kampeve kundërshtare. Opozita kërkoi dorëheqjen e kryetarit të parlamentit, duke e motivuar kërkesën me akuzat e ngritura ndaj tij nga Tom Doshi, deputeti të përjashtuar nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Hapi rrugën e hetimit, jep dorëheqjen nga parlamenti. Mos shfrytëzo votat e krimit për të qëndruar në postin. Je kokë qelbur. Mirë, më dëgjoj pak. Ruaj zërin. Mos shfrytëzo votat e krimit. Ruaj zërin. Mos shfrytëzo votat e krimit. Jep dorëheqjen. Mos uluri. Doktor, të lutem mos uluri. Jep dorëheqjen, mos shfrytëzo votat e krimit. Jep janë ilaçet. Kritik për vendin. Jep janë ilaçet, ju lutem. Sepse kemi përgjegjësi për shëndetin e doktorit, ju lutem. Ju lutem, zoti Beqa, merrni masa. Jo, do ti. Po. Jep dorëheqjen, mos shfrytëzo votat e krimit për të ndërtuar parlamentin. Do t'ia përgjigjen tani. Jep dorëheqjen, kjo është përgjigje. Atë ta përgjigjen. Se emri Zotit do ta japish. Të ta jap përgjigjen. Të garantoj që do ta japish, po i do të. Të ta jap unë ty përgjigjen tani. Jep dorëheqjen më njëherë. Atë ta jap unë tani përgjigjen. Jep dorëheqjen. Po pra, më kërkoj të jap dorëheqjen, do jap përgjigje apo jo? Atëre përgjigja ime doktorës kjo, që unë për ty bëj çdo sakrificë. Po për Shkëlzen Berishën e kam dhënë një herë dorëheqjen. Dakor? Dy herë nuk e jap për Shkëlzen Berishën. Për 700.000 euro dhe dorëheqjen herën e parë. Jo, më jo e dhash për Shkëlzenit unë dorëheqjen. Se Shkëlzeni ishte në video të Dritan Prifit, ti e di shumë mirë. Edhe më the, shiko çam ka bërë ky butollaj. Po. Po shumë the. Vazhdo, merr mend të Shkëlzenit akoma. Vazhdo, çat bëj unë ty? Çat bëj unë për ty? Çkam çat bëj? Po. O, shikoj, them unë ty një gjë. Themi gjë. Mos me noti se e kalon me këto gjëra, se me këto vetëm e zhyt veten më thellë. Seanca është ndërprerë dy herë për të qetësuar situatën, ndërkohë ish-kryeministri Berisha reagoi lidhur me akuzën e Metës për djalin e tij. Ka lidhje djalin juaj me ngjarjen 2011, Berisha? Mirë, po, ka lidhje me sepse Ilir Meta mendon se djali im nuk djali im të cilit ishte lutur Ilir Meta, që nërhynte të kijati, nuk nërhyti. Ka që ishte gjithë puna. Sepse Ilir Meta nuk donë të tipë të dorëheqjen dhe u detyrua të japë dorëheqjen. Unë e duhe shumë djalin tim, por naturisht në detyrën shtetërore për mua. Për situatën në parlament, reagoi edhe prezenca OSBE-s në Shqipëri, në një qëndrim të postuar në adresat elektronike të gazetarve, OSBE u bën thirrje politikanëve të frenojnë gjuhën dhe veprimet ndezëse dhe të lejojnë institucionet të vendit të funksionojnë në interesin më të mirë të qytetarëve të Shqipërisë.
Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka akuzuar kreun e Kuvendit Meta dhe kryeministrin Rama se po mundohen të manipulojnë të vërtetën në lidhje me çështjen Doshi. Në një dalje para mediave i tha se organet e drejtësisë nuk duhet të ndikohen politikisht. Ajo çfarë duam ne është një hetim i drejtë dhe objektiv. Kërkojmë drejtësi për akuzën më të rëndë të bërë ndonjëherë në historinë politike të vendit. Pas vendosjes pluralizmit, akuzë që vjen nga radhët e mazhorancës. Dorëheqja e Ilir Metës, ndjekja prej tij e procesit hetimit nga karrika e një deputeti të thjesht, është një parakusht për një hetim të drejtë dhe objektiv të skandalit, të pandikuar nga politika dhe faktorët kriminal të përfshirë në këtë afer pa precedent. Por siç po e shohin me sy i madh dhe i vogël në Shqipëri, dy pushtetet, ekzekutivi i Ramës dhe legjislativi drejtuar nga Meta, e gjithë kupola nën akuzë, janë bërë blok dhe janë përfshirë në një përpjekje të ethshme për të ndikuar dhe devijuar hetimin dhe për të manipuluar ngjarjen sipas interesave të tyre. Krerat e organeve të hetimit, prokurorisë dhe polici kanë detyrimin të mbajnë qëndrim kundër rrjedhjes palishme të informacionit, kundër interferimeve mesajime dhe kundër çdo ndërhyrje politike apo kriminale në procesin e hetimit. Ndërkohë, video e paralajmëruar nga deputeti LSI-s Spartak Brau nuk u shfaq në seancën parlamentare, por Brau paralajmëroi se video e pretenduar për një afer mes politikanëve do të shfaqet në seancën e ardhshme parlamentare. Zoti Brau, pse nuk e shfaqet videon sot? Pse nuk shfaqet asgjë? Kryer mundsin zoti Berisha në vend 8 minutave, ato 30 të tjera kërkova që të vijë i projektori në seancën e ardhshme, besoj se do të shfaq. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama në një deklarim për mediat jashtë sallës së Kuvendit u shpreh se gjitha çfarë pa publiku shqiptar sot ishte një shfaqje shumë e trishtueshme. Rama deklaroi gjithashtu se me qëndrimin dhe reagimet e sotme, Berisha ritregoi se opozita është fundosur në një llum të vërtet. Ish kryeministri na dha hapur atë që në fakt ka qenë për të gjitha vitet e qeverisë së tij, standardi i tij, që i mbyll gojën prokurorisë dhe që ende sot e gjithë ditën ka lënë pa përgjigje 21 janarin, shumë drama dhe skandale të tjera korruptive. Ne kemi një standard tjetër, standard që është i shpallur dhe mbi cilin jemi të vendosur të ecim përpara. Ministrin i Brendshëm dje tha shumë qartë dhe nuk ngriti akuza, por çmontoi në mënyrë të plotë akuzën e ngritur. Dhe megjithëse në këtë farsë është përfshirë një tufë personazhesh, as ministri i Brendshëm dhe askush nga ne nuk synon të përfitoj për shkak të përkatësis familjare apo politike të personajëve me Partinë Demokratike, me Partinë Republikane dhe me të gjithë sojnë dhe sorolopin e një opozite që po tretet në lumë, por përsëri t'ja lëm prokurorisë, t'ja lëm hetimit dhe në fundë. Do të ndërrojmë temë, do të ndalemi tani tek zhvillimet nga bota. Ambasadori amerikan në Korenë e Jugut ka rënë pre një sulmi gjatë një evenimenti. Për fat mirë, diplomati është i jashtë rrezikut për jetën, ndërsa është arrestuar atentatori. Edhe presidenti Barack Obama, teksa dënoi sulmin, u interesua personalisht për shëndetin e diplomatit. Ambasadori amerikan në Korenë e Jugut, Mark Lippert, është sulmuar nga një person i armatosur me një thikë të gjatë 25 cm. Sulmi ndodhi në Seul gjatë një mbrëmjeje. Diplomati ka marrë plagë në fytyrë dhe në dorë dhe ju nështrua një operacioni i cili zgjati rreth 2 orë, ndërsa ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Agresori është arrestuar dhe sipas policisë ai është një aktivist anti-amerikan i njohur për policinë.
Gjatë arrestimit të tij, agresoni Kim Ki-young ka pësuar një frakturë, ndërsa ambasadori amerikan u ndihmua nga disa agjentë të policisë, të cilët e transportuan për në spital. Aktivisti mendohet të jetë një nacionalist për regjimin komunist të Pyongyangut. Ky rast krijoi edhe polemika për sa i përket sektorit të sigurisë për diplomatin, pasi personi armatosur kaloi të gjithë pikat e kontrollit pa rënë në sy, duke arritur drejt në objektiv i cili ishte ambasadori amerikan Mark Lippert. Dhe presidenti Barack Obama është interesuar për shëndetin e emisarit të tij të dërguar në Korenë e Jugut. Kryeministri italian Matteo Renzi zhvillon një vizitë në Rusi, ku pritet të takohet edhe me presidentin Vladimir Putin. Ukraina, si dhe njësër çështje të tjera, janë pjesë e diskutimeve dypalëshe. Kryeministri italian Matteo Renzi ka zhvilluar një vizitë në Moskë. Ai ka bërë omazhe në vendin ku u vra lideri i opozitës Nemcov, ndërsa sot pritet të ketë një takim me presidentin rus Putin, i cili ka deklaruar se ishte i ndinjuar nga vrasja e Nemcov dhe e ka quajtur vrasjen një provokim nga jashtë, i cili synon të destabilizoj situatën politike në Rusi. Vladimir Putin paralajmëroi krerë ministrisë së brendshme që të kapen atentatorët e këtij akti, duke çliruar Rusin nga turpi i krimeve politike që ka një ndikim negativ në imazhin e Rusisë në vend dhe në botë. Kryeministri Matteo Renzi dhe Vladimir Putin do të zhvillojnë një takim kokë më kokë, ku dy udhëheqësit pritet të diskutojnë mes të tjera situatën në Ukrainë dhe çështjet e terrorizmit. Analisti Armand Plaka komenton situatën në Rusi duke folur për vrasjen e opozitarit të disa ditë më parë. Ai vlerëson se kundërshtarët e Vladimir Putinit kanë të njëjtin fat. Ai e konsideron situatën atje të rrezikshme edhe për Ballkanin. E ndërsa në Rusi hetimet tregojnë se atentatin ndaj Boris Nemcov vjen nga jashtë dhe ka për qëllim destabilizimin e Moskës, nuk përjashtohet asnjë lloj skenari tjetër i kësaj vrasjeje. Çanulluan bisedoi me gazetarin analist Armand Plaka për të pasqyruar një paralele opinioni ndaj zhvillimeve në Rusi, por edhe më gjerë në arenën ndërkombëtare. Vritet jo thjesht një lider i opozitës, po kritiku më i ashpër aktual brenda kufijve të Rusisë, sepse edhe kjo duhet theksuar, sepse opozit mund t'i bësh Putinit, po varet si e bën dhe ku e bën. T'i bësh opozit Putinit brenda kufijve të perandorisë vet, le të themi, do vërtet guxim. Duke pasur parasysh rastet e mëparshme me kritikë të ashpër të Putinit që nga oligarku i famshëm rus i cili u vra në 2013 në Londër, apo rasti më flagrant ose më tipik ka qenë ai Ana Politkovskajas, pra gazetares së ndjerë ruse. Kemi rastin e Litvinenkos, to kanë qenë kritik tash për të Putinit dhe kanë pasur të njëjtin fat. Duke u ndalur në një tjetër çështje, konflikti në Ukrainë, në këtë analizë etiketohet Bashkimi Evropian se është treguar i butë në qëndrimin ndaj Rusisë, ndërsa nuk përjashtohet rreziku që i ka noset Ballkanit prej Rusisë. Që shihen distanca midis qëndrimeve amerikane dhe atyre europiane, qëndrimet europiane sigurisht janë më të buta. Rreziku më i madh është pra në vende të tjera si Bullgaria, Greqia apo vende të tjera të Ballkanit, të cilat sipas akuzave që ngriti në Senatin amerikan senatori McCarthy, shkojnë deri tek akte të cilat kanë bënë me blerje pushtetarësh, blerje oligarkësh, edhe në rastin kur Kremlini nuk i blen dot, kalon në kërcënime pastaj. Analistët ndërkombëtar po shohin gjithnjë e më të mundur një rikthim të luftës së ftohtë për shkak të konfigurimit të ri që ka marrë Rusia në arenën ndërkombëtare. I rikthemi zhvillimeve në vend, heronjt e familjes Jashar janë nderuar sot me ceremoni përkujtimore në Tiranë. Kryetari i bashkisë Lulzim Basha zhvilloi homazhe tek busti i vendosur pranë bllokut të ambasadave, ndërsa në Kosovë homazhet u mbajtën në varrezat e Jasharëve në Prekaz. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Lulzim Basha dhe përfaqësues të ambasadës së Kosovës ka vendosur sot kurora me lule dhe janë përulur me nderim dhe respekt përpara shtatorës së komandantit legjendar Adem Jashari. Për Lulzim Bashën, familja Jasharëve janë heronjt të cilët dhanë jetën dhe vunë gjakun e tyre në altarin e lirisë kombëtare, në themelet e lirisë Kosovës së lirë të pavarur. Rikujtojmë epopen e Jasharëve, të udhëhequr nga komandanti legjendar i ushtrisë shpirtërore të Kosovës, Adem Jashari. E përjetshme është zulma dhe lavdia e Adem Jasharit, Hamës Jasharit, e familjes Jashari, nderim për jetë komandantit legjendar të ushtrisë shpirtërore Kosovës, nderim për jetë Jashareve, nderim për jetë bijve dhe bijave të Kosovës,
bijve dhe bijave të kombit shqiptar që dhanë jetën dhe vunë gjakun e tyre në altarin e lirisë kombëtare në themelet e Kosovës lirë e të pavarur. Ndërkohë dhe në Kosovë janë zhvilluar omazhe përkujtimore në varezet e familjes Jashari në Prekas, ku e pranishme ishte edhe presidenti i Kosovës Atifete Ajaga. Në 5 mars të vitit 1998, familja Jashari u rrethua me mira trupa dhe artileri të rëndë serbe. Qendresa e Jasharëve zgjati 3 ditë 3 net, ku 13 anëtarë të familjes Jashari humbën jetën, së bashku me komandantin legjendar Adem Jashari. Channel One publikon fakte të reja rreth abuzimeve të kompanisë azere që administron rafinerinë Armo në Balsh. Bashkimi Evropian ka akorduar rreth 1.5 milion dollar për ndërtimin e impiantit për reduktimin e ndotjes mjedisore që shkaktohet nga përpunimi i naftës dhe në produkteve të saj. Por delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë hesht përpara këtij abuzimi, ndërsa gazetarët e Channel One prej një muaji kërkojnë informacion për zbatimin e projektit. Bashkimi Evropian ka akorduar një fond me 1.5 milion dollar për kompaninë Armo për të ndërtuar një impiant që do të ulte nivelin e ndotjes në Ballsh, shkaktuar nga kompania Armo, por ky projekt nuk u realizua kurrë. Ku shkuan këto para? Channel One ka kërkuar disa herë përgjigje nga kompania Armo dhe zyra e delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, por ende nuk ka asnjë deklaratë zyrtare prej tyre. Që prej muajit janar, televizioni Channel One i ka dërguar një kërkesë delegacionit të Bashkimit Evropian, i akredituar këtu në Tiranë, për të kërkuar një prononcim lidhur me fondin që Bashkimi Evropian ka akorduar për kompaninë Armo. Ende sot e kësaj dite ne nuk kemi marrë një përgjigje nga delegacioni i BE-s. Channel One ju drejtua sërish zyrës së delegacionit të Bashkimit Evropian, por nuk na priti askush, me përjashtim të dy personave që na u prezantuan si roje. Ne i kemi ezauruar procedurat burokratike, më kupton? Jemi një tjetër qështje. Pjesë e procedurave burokratike që s'kom qatë dhe. Pra, ne i kemi ezauruar. Më kanë vënë mes të në kanë thëmë pyte dhe pyre. Atëherë ti nuk mund bësh, nuk mund t'i thua që gazetarët po presin edhe duan një përgjigje? Dikush të dalë? Si nuk mund t'a përcjellësh këtë, kaq? Po le mos të dalin, është pjesa e tyre pastaj. Ti kaq, nuk e kupton. Po ja përcolla që momentin që ti morë poshtë telefon, morë mua. Edhe si të thon? Kanë takim? Jo. Edhe pse deri tani ka zgjedhur të hesht, delegacioni i Bashkimit Evropian duhet të jap një shpjegim se ku përfundoi fondi mbi 1.5 milion dollar për kompaninë Armo. Moti i keq ka mbërthyer vendin, ku rreshjet e borës kanë bllokuar disa akse rrugore në zonat veriore. Probleme shfaqen edhe në portin e Vlorës dhe Durrësit. Rikthehen rreshjet e dëborës në rajonin e Kuksit. Në zonat e thella, trashësia e dëborës ka arritur deri në 30 cm, ndërkohë që në zonat fushore, dëbora është 10 cm. Në rrugën e kombit kanë dalë në teren 5 mjete borë pastruese, për të letësuar qarkullimin, ndërsa policia nuk lejon që mjetet e tonashit të rënd të qarkullojnë pa zinxhir. Rreshjet e dëndura dëbore raportohen edhe në Tropoj, Kukës, Has dhe Puk. Në Durrës, era dhe moti i keq kanë sjell pezullimi në disa sektor të portit. Forca e detit është 5 ball, ndërsa shpejtësia e erës, e cila arrin deri në 16 metra për sekond, ka sjell si pasoj pezullimin e peshkimit. Tragetet nuk raportohen të ketë probleme dhe janë ankoruar në kohë në port. Ndërkohë që dispeçeria e këtij porti ka raportuar se asnjë anije nuk do të dalin në det deri në një urdhër të dytë. Edhe në Vlorë është pezulluar lëndrimi detar për shkak të kushteve të këqija atmosferike. Burime nga kapiteneria bën me dije se tragedia i linjës Vlorë-Brindisi pati probleme gjatë ankorimit. Moti i keq dhe rreshit pritet që të vazhdojnë deri ditën e premte. Një showroom me modelet e makinave të fundit është prezantuar në Gjenevë. Radhë të gjata u krijuan nga të apasionuarit e shpejtësisë, por edhe luksit. Salloni i Gjenevës vjen edhe këtë vit me një edicion për të treguar të gjithë të rejat e botës e makinave me modelet më të fundit. Në këtë edicion, bie në sy ajo që quhet e ardhmja e automobilizmit, pasi shumë prej modeleve të makinave vinë me inovacione dhe të reja teknologjike.
Syri vizitorve është i përqëndruar në makinat super të shpejta, si që janë markat Ferrari, McLaren dhe Lamborghini, por dhe të makinave low cost, të cilat i kanë kushtuar vëmendje ulës e konsumit të karburanteve dhe përdorimin e motorve hibrid dhe ekologjik, të cilat do t'jene ardhmja e shtëpive automobilistike në dekadat që do t'vinë. Ky eveniment të rejtë shumë turist nga shumë vëndet të botës. Dhe me pamjet e këtyre makinave luksoze, kemi ardhur në fund të këtij edicioni lajmesh, por informacionet tona të nderuar miq mund t'i ndiqni në çdo kohë edhe duke klikuar në faqen online channelvizuan.al. Ishte gjithçka për këtë edicion lajmesh, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.